Nuk duhem bërë partit si instrumenta biznesi për familje të caktuara. Përfshirë këtu familjen e Ilir Metës dhe familje të tjera që e kemi këtë problem nepotizmi, e sidomos organizatën e rinisë që është atrofizuar nga nepotizmi. Nepotizmi është ai që nuk na bëri të mundur një shoqen tonë që e bën dikur ministre për ta promovuar për vlerat e reja dhe për edukimin e saj, sipas konceptit tim, që ti ishte prezente në mbledhjen e kaluar të Komitetit Drejtues Kombëtar. Ajo ka qenë rregull në çdo mbledhje. Dhe unë kurse kisha kërkuar të vinte. Për herë të parë Ilir Meta, që e bëri ministre, e mori telefon dhe tha, të falenderoj shumë që ke qenë në mënyrë të vazhdueshme në mbledhjet e komitetit drejtues. Dhe kam një lutje, të lutem edhe ne se dua të jesh prezente dhe nuk dua ndonjë angazhim nga ju, as të flisni, as të bëni, po prezencë. Sepse kishte një përpjekje të qartë dhe ju dini shumë mirë për të sabotuar kuorumin e mbledhjes së komitetit drejtues kombëtar. Njeriu që kujdesej për imazhin tim, që është edhe kushërim, çon fotoalbumin ku dy fotot e para janë e njëjta foto dhe ku pesë fotot e fundit janë e njëjta foto, vetëm ku rriz grash. Edhe nepotizmi bëri që të bëj përpjekje për të sabotuar atë aktivitet.